tani unë duhet ta pyes pak Amin. Hajde pak tu të unë. Hajde pak tu të unë. Hajde. Bravo. Tani unë duhet të bëj një pyetje. Hajde me mua. Shif, shive te kamera aty. Shive veten aty. Të të bëj një pyetje? Ti ke një të dashur? A ke të shoqen të dashur? Po. Cila është ajo shoqja? Pian dy. Pas kemi edhe një emër. Pas ka dy, pas ka dy. Do tha dy. E tha, sepse kjo është një tjetër shprej, një tjetër frazë që u bë virale. Unë kam një shoqe, atë shoqe të dashur. Çfarë ishte kjo? Ishte një muhabet shumë spontan në shtëpi, mami tha, e di që dhe unë dua të kemi një të dashur, po ti je shumë i vogël, i thashun, po jo, unë kam të dashur, tha, po kë ke, i thashun, atë shoqen, dhe ne mbajtëm videon, jo për ta hedhur i kishim, pastaj i përdorëm. Po tha një emër. Po, e thot shoqet e kopshit, Amelian edhe Jasemina, thot dy tani se dy shoqe ka të ngushta. A pas ka dy shoqe tani. Ka dy shoqe. Po edukatore, çfarë thon shoqet e kopshtit? Çfarë çasti kanë? Është një fëmijë shumë i dashur, është tip i qetë, nuk është fëmijë i zhurmshëm dhe më shumë i pëlqen të rri me edukatorët se sa me shokët e grupit. Më shumë do të bëjmë muhabet nga që dhe ato ngacmojnë shpesh për TikTokun. Kjo puna TikTok e ka bërë pak mendje madhe, do me thënë duke qikë si më këshu nga shokët edhe nuk afrohet direkt. Nuk, unë jam i madhë tani, thot, nuk mund të luaj me fëmijë. I thot të gjithë, këtë dojë që vete, tani po e njojnë të gjithë edhe i thonë, nuaj i quni TikTokut e kupton direkt. Edhe i themun, pëse të folja e gotë, pëse të folja e quni, po më kanë parë në TikTok. Do me thënë është bërë një shumë në Gjirokastër, Amini, ja? Kudo, kudo e njojnë, kudo, edhe ta shi rrugës që po vinim që ndaluam në një vënd në Lushnje, ishin disa quna që po fisim, është ideali TikTok, është ideali TikTok, dhe ne... Dhe gjatë gjitë verës që ishim në plajsh, do me thënë në Borsh, o te ta vini gosë atë të bëj një pyetje, mos më bëfari, të ja se aji është, wow, vërtet, ma di dhe në Gjirokastër, nuk e din shumë që ne jetojmë aty. Shpesh thonë që jo është nga Vlora, po ka njerëz që vjen në Gjirokastër. Po, na e folura. E kupton, nga që unë nuk kam dalë shumë e fytyrë dhe nuk është se na njohin, e kupton. Po, ndërkohë dua të pyes edhe për sa i përket përditshmërisë Aminit. Pra ai është në Kopësht, ka shokët e vet, por videot kur i realizoni gjatë ditës për shkakun, jeni të vëmendshëm në çdo gjë që ai bën? Un jam në një orash që marr nga Kopësht e çoj në shtëpi. Zakonisht shumë sa videove është bërë sa vjen nga Kopësht, sidomos ajo që thotë unë nuk do vete as në Kopësht, as në shkollë, tha mami, tha unë jam i lodhur, tha nuk do vete as në Kopësht, as në shkollë. Po ça do bësh, i themon, do dal me shokët dhe direkt nxorra telefonin. Shumica janë kur është i qetë, që është i përqendruar dhe kur nuk e kam mendjen shumë që un po e filmoj, aty fillon flet më shumë. Thotë po më bëni video ju mua, më dhe hop tërhiqet e katë pjesën. E kupton që diçka po ndodhet, që po e xhironi. E kupton edhe në live, thotë më fusni në live se do flas me shokët. Se bani live ju në TikTok? Po, bëni live. Bëni dhe live. Tani bër diku te 5 live se ky nuk është seri shumë. Domethënë ne nuk duam që ta bezdisim.